Që të deklaratat maturantëve, thamë. Ku, a i ke po? Vesh a i ke po? E kum pa, di qysh. Aja, unë e kum menu që qëto kanë më kry në 2010-ën. A dhe që të më fry që maturante sa A e që din ke unë, shpenzu. a e din unë në 2012-ën, çfarë maturante jam kon? A e din? Tamam, nuk e di. Ja, Hajde që më kallzon. të kallzon. Sa di qysh më hiç nuk më hiç s'm kujtohet mbrëmja maturës. A e din unë sa kum shpenzu për mramjet maturës? Unë si Gres. Ju ku nashta Po. 7000 euro nëse, ha? Se di pse që të e menoj që i kështë shpenzu 7000 euro, ha? Jo. Jo, ha? Nuk jam kon asi qike ma herët, unë në maturante, a di çfarë qike jam kon? Çfarë, që Që kështu... tash të kallzoj. Jam Ha? kon asi qike që me bë mu ulm një djalë në tavolinë e kom përzon me një herë. Që si qike jam, që. Po, Që kështë. O, ku... Seriozisht, ama. Që çfarë maturante jam kon, bre. Po e thjesht, pa u ly, pa Çfarë kurrgjë. ti jesh more, dhe ti jesh po e frikshme ka një herë. Po dhe se ti për keq. Jo, jo keq, ama pak të qysh sikur.